Atëhere. Mami Lorit kishte tre fëmijë. Gushti, shtatori, i treti si quhet? Tetori. Mami Lorit kishte tre fëmijë. Gushti, shtatori, Mami Lorit kishte tre fëmijë. Gushti, shtatori, Tetori. Mendoj. Po ta them prap, mami Lorit kishte tre fëmijë. E, Gushti, tetori. Shtatori, Tetori. Tetori, je i sigurt? E. Po kush është? Do e gjejnë njerëzit ke komentet, nuk e tregoj. Po tetori e. Po si është tetori, o? Po se mbas shtatorit vjen tetori. Okej, na shkruani në komentet cila.